Reparti internës në kuadrë të spitalit të përgjithshëm në Feriza i pak muaj pas renovimit ka marrë një pamje tjetër ku është rritur edhe kujdesi ndaj pacientëve si dhe numri i shërbimeve. Mjekët në këtë repart shpjegojnë se nëse deri para pak kohësh për shqetësime të ndryshme kardiake, endokrinologjike apo pulmologjike është dashur që pacientët e Ferizaj të kërkojnë ndihmë në Prishtinë, tani e tutje një numër i madh i shërbimeve ofrohen këtu. Udhëheqësi i repartit të internës dr. Fatbard Ramadani pohon se në këtë mënyrë po synohet që shpenzimet e pacientëve të reduktohen, por edhe të shkurtohet koha e pritjes. Në përgjithësi, pra me menaxhmentin e ri që ka ardhur tash këtu në spitalin rajonal të Ferizojt, ekziston pra një rritje intensitetit të punës, por po mendoj gjithashtu edhe cilësisë të punës, me vetmin qëllim që qytetarët mos kryjnë apo mos shkojnë të kërkojnë shërbime në qendrën klinike universitare, mirë po ato që mundemi me i kry këtu të kryen në spitalin rajonal të Ferizojt, me qenë se me këtë pra zvoglojmë edhe kost efektivitetin përkatësisht apo harxhimet që pacientët i bojnë nëse kërkojnë ndihmë në një qendër tjetër, duke marrë parasysh domethënë largësinë. Në mesin e shumë shërbimeve mjekësore që ofrohen në kabinetin e repartit të internës është edhe torakocenteza apo heqje e ujit nga mushkërit e pacientëve. Shërbim ky mjaft i shpesht të cilin e kërkojnë pacientët Ferizajas. Mjekët pulmolog thonë se këtë proces tani tutje po e kryejnë në mënyrë moderne fal aparaturave të reja. Procedura torakocentezës në kupton largimin e lëngut prej hapsirave të mushkënive. Kjo si procedur besoj që është realizuar edhe më herët, mirë po nështë ajo në që si forme që është për realizuar tash, të mënë me intensitet pak më të malë, nuk është procedur e re si, si të nësi. Në klinikën e pulmologjisë në Prishtinë është realizuar gjithë të ditë, në spitalin e Ferizojt edhe këtu më herët dhe mënë kolegë pulmolog që kanë qenë më të vjetër, e kanë realizu, po tash jo në shtanë qëtë intensitet së kur sot. Tani, do më thonë, e kemi aktualizu, e kemi vojë si kabinet për funksione pleurale, unë me doktor Nuhion, jemi dy specialistat pulmologjisë, që e krym qëtë procedur. Procedur që jemi ka e bojmë edhe përmes EHOS, që na e komunësu dhe më në report, e kemi EHON tonë, e bojmë nën për cilët e ultrazonit mushkënive, edhe deri tash kemi realizu disa funksione pleurale të cilat kanë shku pas një komplikim, sepse komplikimi i kësaj procedure mundet me konë pneumotoroksi, që më ndekë kërkën trajtim në kirurgji torakale. Mirë, për fatë mirësisht, s'kemi pas të lëshë. Kjo më i me thonë që është edhe një para përgaditje e reportit tunë në të ardhën, dhe më në klinik, reportit të pulmologjisë, për arsye se i kemi edhe dy specializant nga regioni Ferizoj, dhe më që janë në specializim, edhe na menojmë që kur ndërtohet spitali i ri, atëherë të kalojmë në reportin tonë, jo së kur jemi tash, domthonë si tonzi, si cili repart besoj që ka mundon në laminë e vetë, edhe trajtimi i pacientin në Ferizaj edhe në region të Ferizojt ka me konë me siguri më i mirë. Tash një përparësi më e madhe është që kjo procedurë bëhet edhe nën përcjellën me ultrazon, domethënë mundësia për gabime është pak më e vogël. Raste ka vazhdimisht, mos them mund ndodh edhe 15 raste mbrana muajit janë domosdoshëm që duhet më bëhet torakocenteza, po mungesë të kirurgëve torakal këtu në shumë raste jemi të shtërguar mos me hinë procedurën se ajo ka edhe komplikimet e veta. Mirë po, te ato raste ku e shohim që kemi mundësi në bashkëpunim, fati mirë që ka tash edhe radiolog këtu në bashkëpunim me radiolog, na ndihmojnë përmes ultrazonit dhe është një procedurë që na ndihmon edhe na i lehtëson në nxjerrjen e ujit nga mushkërit, që është janë patologji të shumta, të arë të ushtu numri me probleme kardiake, probleme pulmonare, gjithë herë na jemi të gatshëm me kolegën, me doktorin, si që po të dhe vetë procedura nuk do në i farë, mirë po së kemi pos edhe hapsirë të mjaftushme, jemi detiru shumë të nerosteve në dhomë pacientit mja, që nuk është bash kështu lege artis që thojnë, po ta shfati që me renovimin e fundit është bo një hapsirë, e kemi kriju një kabinet, ku janë mundësit matë mira, edhe pse, për them, na mungon ajo, na i thojmë seti për torakocentezë, na me gjithat po mundohemi me adaptu me atë aspiratorin, me përmes shëringave, me adaptu një procedur me e mjë ndimu pacientave. Pakton, mos mi mundu në Prishtinë për një procedur tjilë. Këshila mund t'i për shumë, pije terapia me regull edhe të vizitohen me ko pacientat, në të bëndë diagnostifikimi me ko, të këto rastet kardiologjike nuk i përdorin ato diuretikët dhe mundësia është më e shpeshtë më vasi. Përndryshe, ato që kanë ndezje, ato duhet më diagnostifikuar më herët. Domthonë, diagnostifikimi i hershëm për çdo rast kur pacienti nuk ndihet mirë, ka vështirësi frymore, duhet
këshillohet me mjekun familjar, të bëjnë rentgen ose sa më herët diagnostifikohet. Jo mu vanu procedura që shpesh na ka ndodhur se kur ka ardhur veç një anë e mushnis ka qenë mbushur me ujë. Ndërkaq vetë pacientët e hospitalizuar në repartin e internos shprehen të kënaqur që edhe në spitalin e këtushëm afër shtëpive të tyre tani një tutje po mund të marrin shërbime të avancuara mjekësore. Shumë mirë. S'kam vrejtje kurgjë. Cila të kishin me qenë fjallë të tua, për doktor, për doktor, për terapi, s'ka ma mirë, shumë mirë, për vetën, e një mirë vetën, që një avë jam këfjellë. Prej të maut, prej në tës jam të për diabet jam, gishtat i kam të piru, shërbimi, shumë i mirë shërbimi, po s'mujën tonë që ne ka që zoti, s'këna shka mi vo, edhe mi e ku bëllë, po ullëm tonë. Po mirë, shërqër për Zotit apet mirë, shërbimit e në të mirë, motrat të mirë, mjek të mirë, kontrolën të mirë, zdi shka me të thonë ma shumë. Por me gjithë punën intenzive dhe me përgjegjësi që kryet në interno, nevojat mbeten edhe më tutje të mëdha, për të qenë një repart plotësisht funksional. Udhëheqësit e repartit pohojnë se kanë nevojë edhe për nefrologë, hematologë, për të kryer edhe shërbime të tjera të kompletuara ndaj pacientëve. Të kompletum, realisht gjitha profilet gati thuje se 80% janë, mungon nefrologu, mungon gjithashtu edhe hematologu, që me e përmbyllë, dhe më thonë, atë 100% patologjive që futën në kuadrë të internës. Sfidë kryesore gjatë i viti e kemi dhe funksionalizimin e disa aparaturave, sidomos ergometris, e cila është një metodë diagnostifikuse, sidomos pra për sëmundjet e enëve të gjakut, pra të zemrës, pra enëve koronare. Gjithashtu sfidë është edhe trajnimi, si dhe fillimi i procedurës gastroskopisë dhe të kolonoskopisë, si dy metoda mjaftë të rëndësishme qoftë diagnostifikuese apo edhe terapeutike për trajtimin e sëmundjeve të sistemit gastrointestinal. Në repartin e sëmundjeve të brendshme në kuadrë të spitalit të Ferizajt punojnë 15 specialistë të fushave të ndryshme, ndërsa janë mbi 50 hospitalizime gjatë një muaji. Kurse numri i vizitave specialistike që kryhen këtu është mjafti madhë, deri në 3000 sosh gjatë një viti.